Dashur shikues, tani do flasim për një iniciativë të një grupit të qytetarëve të Gjakovës, të cilët ditë më parë kërkuan ndryshimin e emrit të Kosovës në Dardani dhe kemi në studio zonjën Mevlyt Demezini Saraqi si dhe zotri Adem Kastrati nga Gjakova. Mirëserdhët, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit, respekt për ju dhe për gjithë stafin e juaj që në momentin që ne kemi pas nevoj, ju keni qenë afër nesh. Edhe shumë faleminderit, edhe shpresoj, e dëshiroj që t'jeni bashkë me ne në këtë iniciativë që ta realizojmë këtë dëshirë të madhe të popullit, e ne mosha ndoshta poshtë pak penges, po na do të përpjekim deri në fund që këtë iniciativë ta realizojmë. Mirë më gjes dhe për juve dhe faleminderit që gjithashtu keni ardhur nga Gjakova në studion e emisionit ton për një iniciativë që ditë më parë e keni nisur, ndërimin e emrit të Kosovës në Dardani. Çka ju shtyjo? Është vërtet, ne jemi një grup qytetarësh, por gjithsesi vlen të përmendet iniciativa e këtij procesi, zonja Fatur Dervishdana, e cila rrjedh nga një familje e madhe, fetare dhe adetare, është bija e heroit, Zenela Bedin Dervishdana, dhe i ka të tre vëllezëri dëshmur të kombit, ndërka që iniciativa është përkrahur nga grupi jonë, që jemi një grup prej 8 vetash, dhe kemi përqafu këtë iniciativë e cila është përpjekje dhe dëshire kahmoqme, dhe është e drejt legjitime e të gjithë qytetarëve të Republikës të Kosovës. Pra është një iniciativë individuale, po e që i kështu qytetare, pa ndonjë përkraje, pa ndonjë background, ndonjë partije politike. Nuk keni ngjyra politike, ani pse një kohë keni qenë në politikë? Po, është fakt, se kam mbi 3 dekada që kam qenë e angazhuar aktive në politikë, jam edhe ish deputet e Kuvendit Kosovës në 2 mandate, një mandat para luftës dhe tjetërin pas luftës, jam ishe burgosër politike, jam person humanitar, mirë po tani për tani unë e përfaqësoj vetëm me Vlyde Saraqin, bagazhin tim moral e profesional, dëshirën time dhe jam bashkuar vullnetarisht këtij grupi shumë të vlefshëm, sepse secili antar këtu është me bagazh, me një të kaluar shumë të bardhë, me një të kaluar shumë produktive, me vlera jashtëzakonisht të mëdha kombëtare, dhe kjo dëshire jona pa tjetër që arritet deri në zyrat e parlamentit dhe të kryeministrit, por gjithsesi me ndihmën e medjave dhe ditën kur u dërguan mesazhet gjitha medjave, Plan Kosova ishte ai që e dha rancin momentin e duhur dhe unë besoj se bashkarisht me ju, po edhe me media tjera gjithsesi, ne do të vazhdojmë presionin, nuk po them atë mënyrën presionin me i bë presion, për presionin mediatik, komunikimin, afërsin me qytetarët, sepse qytetarët janë shumë të interesuar dhe të involvuar në këtë proces, sepse gjithaj gjak që është derë, gjithaj sakrifice popullit tonë, nuk e vlen të vazhdojmë me emrin. Nuk po kërkojmë ndryshimin e emrit, por rikëthimin e emrit Dardani. Pse me ndoni që duhet rikëthyër emri Dardani dhe duhet larguar emri Kosovë? Flasim e juve, zotri Adem. Faleminderit. Ne kemi qenë pushtum për disa dekada dhe ne kemi qenë Dardani. Pushtust e kanë ndru edhe e kanë bu Kosovë. Na jemi Dardani edhe nuk mund të jemi asë gjotë jetër. Na gjatë gjithë jetës në për shekuj jemi dëshmu me burgosje politike, me vrasje, dhe në formimin e ushtrisë shtrimtare të Kosovës, qlirimin, është amanet i dëshmurve, edhe është një e drejt universale e jona. Ne jetojmë tash në një sistem demokratik, demokracia prodhon vlera.
edhe vlerë jona është për në mëna rikthy emnit të cilin e kemi pas. Digniteti jonë është Dardan dhe Dardania është zemër Shqipërisë. Ne jemi Shqiptarë, nuk kemi slavë, nuk është emën I joni, nuk e dëshërojmë. Kosovë nuk është pramër I joni. Nuk është emën I joni, nuk e dëshërojmë. Jo na si iniciatorë, nuk e dëshërojmë popullit. Na imi ardhë në emën të popullit. Dhe une e shfrytëzoj rastin t'ju baj thirrje. Edhe mediau, edhe partive politike. Po edhe ambasadorëve që janë në Kosovë edhe I përfaqësojnë shtetet të ndryshme, për shembull Tunis, prej ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Anglisë, Gjermanisë, Francës, gjitha shtetet demokratike që të jetë në mbështetjet tonë për realizimin e kësaj ondre të kamotshme. Mendoni që është thjesht një dëshirë, një emocion me emrin Dardania, apo kemi ndonjë pengesë me emrin Kosovë? Ku po ngjeci me këtë emër që ju e sheni si të panevojshëm të vazhdojmë tutje? Unë e konsideroj jo vetëm unë, por gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, jo vetëm që e kanë dëshirë, por e kanë obligim, sepse ne kemi pasur edhe gjatë lëvizjes tonë pyetje pse tani? Por ne dim se në Kosovë ka ndodhur një okupim shumë vjeqarë, shumë dekadë. Pas taj ndodhe lufta për të afitu lirin e Kosovës. Pas taj u deshen shumë vite të rindërtojmë shtetin e Kosovës, të formojmë institucionet e Republikës Kosovës, të shpallim pavarësin e Kosovës, të marim për krajën e gjukatës në ndërkomtare që ka vlerësu të drejt shpallin e pavarësit dhe pikresht tani kemi arritur në stadin që duhet në basë të kushtetutës Republikës Kosovës e cila e ka për obligim të përgjigjet qytetarëve të vetë për mes mekanizmi që është Parlamenti Republikës Kosovës me deputetet të cilët janë të zgjedhur drejt për drejtën nga populli dhe ta marim përgjegjësin që i takon. Dhe me thonë kjo nuk është vetëm një dëshirë, për është një realitet. Krejtë këta I kam para pri historianët dhe ju sigurisht e keni përcjellë dhe keni pasë në këtë studio me dekada pas luftës historian, të cilët e kam vërtetuar historikisht në argumente se ne jemi popull Dardan. Kërkesa jo në parë është të rikthehet emri shtetit, Dardani, e pastaj, basë kushtetutës Republikës Kosovës, do të vazhdojnë gjitha procedurat të cilët I takojnë këti ndryshimi. Kjo është kërkes, është nevoj, është realitet, është e drejtë e jona kushtetutës. Desa dhe vishë dishka shtunë, se na kemi brejt edhe njerës mediatik në debatë ndryshme që kanë fillu me na humbe dhe identitetin të thonë na jemi kom Kosovarë. Duke njësër nga shqiptarët e Shqipërisë, kështu nga kanë gjuajtur Jo, jo, të lutëm, mos I përzija ta, na kemi shqiptarët të Kosovës, kemi, së përdumë I përmanë të shme emën, po kemi që ata jenë deklaruë, këtu, po që na kemi tash një identitet të ri, ku ta dione, asi, pra jenë shumë, na tash sot nuk përdojmë I përmanë, po ka shumë, shumë me... Pa drejtësi që I kemi po që janë ka bon pikrisht me ne si shqiptarë. Ju lutëm, na jetojmë edhe herve përsëris, jetojmë në sistem demokratik, edhe demokracia ka vlera, edhe është drejtë e jona, është drejtë e jona, që na ta heqim atë emën, ta heqim nuk është emën joni. Serbia, e festan, vetëm edhe një jasi, Serbia, I këtë drejtë ajo me I festu edhe fiturët e humbje si Gazi Majstonin. Zdo vjetë vjenë, aty e këtë betejt humbje, po ajo e festonë. Po në këtë rast nuk këtë bënë asë me Serbinë, asë me Kërkonë. Në këtë rast këtë bënë drejtë për drejtë me ne, që ne të në këthejë digniteti jonë, Dardan, jemi Dardan, edhe Dardan do t'jemi. Ju ndjeni Dardan, apo jo? Shqiptarë Dardan. Mirë, duat të di se cilat mendon ju që janë disa prej problemeve që neve po na u shfaqen duke e bartë emrin Kosovë. Janë probleme direkt me Serbinë që është emrë Serbë? Natyrisht që po. Natyrisht që po. Është direkt. Këtë djetë botërisht. Egzistojnë arkivat. Le t'i hapin arkivat, le t'i shqeqojnë.
kjo eme na u ka vënu, na dëshirë jona s'ka qenë me qenë të pushtun, por na kanë pushtu, ka qenë I forcë, që na ka pushtu, na ka mojtë, ne në kupim, edhe sot na u ka dhonë mundësia, edhe pse mos mi kërku na të drejta tona. Kjo është, nuk im ka du me I me bo ku me ditë se qëfar asi, ose me një vetën si jem dikushi edhe jem mord, ose me ngrit vetën I mord, këtu për me rikthy dinitetin e popullit tëm, Dardanis. Ne kanë bo paqavër në përshekuj, s'përdojmë zdut hia asaj, po në ato tema, shkurt jemi ardhë për me në këthy dinitetin të unë. Dinitetin unë është Dardan. Kjo është. Më në betë kisha me shtu që Serbia kërkon edhe më tutje që Kosova të mban këta emër slav, sepse mbi këta emër po vazhdon të ndërton histori të rame, si që ta dhe festojnë festat e humbëra, betejat e humbëra, pra ndaj, është obligimi se cili qytetarë, jo vetëm dëshirë, është obligimi parlamentit që të përgjigjet jo vetëm drejtësis, po edhe Serbis, sepse Serbia nuk mund të ndërton histori të rame mbi emrin e shtetit Dardani. Dërkaq për sa të ekziston, shteti me emrin e mërtimin Kosovë, Serbia do të vazhdon të glabran edhe toka, edhe prona, edhe të kërkon hise edhe në këto kufit që janë aktual të Kosovë. Ajo, qëto, në gjitha promovimet ndryshme që I ka, apo takima, ata thonë që Kosova është zemrë Serbisë. Ashtu do të vazhdojnë? A, edhe ata do të vazhdojnë për deri sa na t'jau dërprejmë këto, edhe është një drejt universale, edhe herë thash, edhe është një drejt e jona, edhe është drejt e jona, me thonë, Dardania është zemra Shqipnisë, ne imi Shqiptarë, ne imi 95% Shqiptarë, edhe emni, ndrimi emni Dardani, nuk prek, nuk ja prek interesat e askujt këtu, Gjitha ta që e njën vetën Kosovar, jenë Kosovar. Mendojnë që është procedurët tjeshtë kemë e andruam dhe në shtetet? Na konsiderojmë si komunitet shqiptar, e konsiderojmë që është jo thjeshtë, po është dëmëzdoshme. Jo dëmëzdoshme, po. Jo thjeshtë, po dëmëzdoshme. Zënja me vlyde, gjatë kosa këni qenë edhe jo si deputetën në parlamentin e Kosovës, është qyrtu, është folë ndonjerë në atë periudhë kohore, ndërimi e emrit të Kosovës, ka pas debatet tila ndonjëherë në parlament? Në fakt, ne nuk kemi arrit dheri në atë pikë, asë si deputete, se unë momentin që më gjithë deputete nga partia ime LDK, unë e këmë përfajsu popullin e Kosovës. Dhe ne si deputete, asë njëherë nuk kemi arrit dheri të ajo pikë, për shkak të ne kemi pas, si që thashë në fillim, ndërtimin e institucioneve, sepse për herë të parë kemi ndërtu parlament të një shtetit. Sepse ju keni qenë ndërtë para, në mandatin e partë. Dhe vëtet të gjithë kemi qenë pa përvoj dhe kemi fitu përvoja për mes trajnimeve dhe sprovave të ndryshme. Me gjithë atë I kemi vendos bazat kryesore të ligjeve themelore në kuadrë parlamentit Kosovës në mandatin e parë, që li ka vazhdu dhe ma të tje. Dhe deri në shpallin e pavarësis Kosovës ka qene pa mundën diçka t'il të diskutot në parlament. Ka mund t'a përmen individi, por nuk ka mundër të arinë sepse nuk ka pas shpres para se të shpallet Kosovë shtetë në kufit aktual dhe para se të pranohet në ndërkomtare. Dhe tani, që nga viti I pavarësis e deri mësët, Kosovë është e fort, është e pranuar nga të gjitha asociacionet, një përshpresojnë se edhe Unioni Evropian do të në përkra të bëhem edhe antarit të Unionit Evropian, dhe gjithse se tani vendime është në duart e deputetve të parlamentit. Qëllit do parlament, qoftë këti aktual, qoftë në parlamentin e arshëm, sepse kërkisa jonë e kërkon një ko, është një proces pak ma I gjatë, mirë po ne kemi vendosë të bëjmë kërkesën publike, të bëjmë kërkesën zyrtare, që të vendosim në lëvizje të gjithë mekanizmat. Deputetet nuk jenë vetëm për të marë paga, vetëm për të diskutuar apo ofenduar njëri tjetëri në parlament për asyve qytetarve, sepse ne votuci dim edhe të dënojmë, dim edhe të ndrojmë, dim edhe të kundërshtojmë, qëfë për mes rrugëve zyrtare,
qoftë përmes peticioneve dhe protestave në rrugë. Edhe du të ashtë edhe diçka, nuk ka të bën iniciativa jonë për kryeministrin Albin Kurtin, as për krye parlamentarin Glaukon Joca. Shumë mirë e tha me Vlydja që nuk ka të bën me këtë qeveri, po edhe me qeverinë e arshme, qofshin këta, po qofshin dikush tjetër. Pra, kërkesa juaj do të vazhdoj. E jona do të vazhdon. Pa ma frasysh pushtetit lokal. Nuk ka këthim pas. Ju keni kërkuar të kryeministri Albin Kurti, nikosisht dhe të kryeparlamentari i Kosovës. A keni marrë ndo një përgjigje? Jo, ende nuk e kemi marrë. A keni caktu ndo një takim me ta? Jo, nuk kemë përgjigje. Na nuk kemë përgjigje. Ndo është ta është edhe një ku një afatishkurt, në apresim përgjigje. Keni shpresa që do të ketë përgjigje, do të zhvillohet? Pa tjetër, ajo është një vullnet, jo i një grupit njerëzve, po është një vullnet i qytetarëve të Republikës. Ne jemi thirë në emnin e qytetarëve të Republikës Kosovës. Keni marë përkrajet të qytetarëve të Republikës Kosovës? Na e kemi përkrajen, na kemi i shala, na shpresujmë që mos me shku asë qytetarët mi maltretue, për dhe i sana i kemë institucionet, edhe këta e kanë ndurë të vetë, e kanë votën e qytetarit, e kanë besimin e qytetarit. Sot, edhe nesër, që pa mërë parasysh, nuk im ka thonë na se këta jënë ata do mëzdoshëm na, po, unë kam dëshirë që nesër më në arë një shkres që është realizu kërkesa jënë, po në qofë se na nuk e marim një përgjigje pozitive, po shkojmë tash edhe në një negative. Na jemi të gatshëm, i kemi përpilu listat, ku dhe dalim të imledhim në nëshkrimet. Pra, e radhës me njerë pas ndo një përgjigje negative, do të jenë peticionet? Natërësht që po. Edhe na e kemi një si gjako, ju bojmë thire edhe komunav tjera, të marim një iniciativë t'il, ose e kanë, na kemi hap rrugën, jo, kemi dhonë mundësin, gjitha komunat, le ta formuë një grupë njërës qytetarë, sukën, le të thiren në shkresën tonë, nuk ka kur gjutë keqë, na nuk e kemi marë këto, si do mos dosë, na si qytetarët komunës Gjakovës, edhe, po, na jemi një iniciativë e komunitetit shqiptarë, Dardan, për Dardanin tonë, për Dardanine antike, për këto që jenë derdë, jenë dërgjë njerës të përburgje për këtë Dardani që është bo luft, është dërgjë gjak, jenë bi 100 ml gjak që jenë dërgjë, ju lutëm nuk është edhe krejt e drejt e asë qëfardolloj fuqie me na cenu njët drejt ku na nuk shkon jova që nuk e kemi në për media ndryshme sërbe Kosova zemra Serbisë. Mendoni që nëse do të ndrohej, ata nuk do të thonin Dardania, apo nuk do t'i referoni prapë Kosovës me Kosovë? Nëse nuk ndrohej, si nuk e kuptohet? Thash nëse do të ndronim, po e zëmë ndru me emrin edhe bonëm Dardania. A do t'i drejtohen njësoj Serbët Kosovës me që i Dardania zemra Serbisë, apo do të vazhdoni me emrin e njëjtë Kosovë? Atër nuk ka rëndësi për ata se shka thunë. Më rëndësi është... Se ma se vishë po e përmendim shpesh herë se si na u drejtojnë edhe... Më rëndësi është për ne, edhe na do të fillojmë me peticione. Edhe na nuk e kemi njësë këtë rrugë, edhe na nuk do të ndolem, do të i përvojmë edhe rrugë të ligjore. Diri ne gjukoten për lirit edhe drejtat e njëriut, po na besojmë që nuk ka nevoj më shku deri atje, parësysh se na jetojmë në pluralizm demokratik, në demokraci, thashtë që përdhën vlera dhe unë besoj që do të mirëkuptojnë, edhe nuk në të dëtërojnë që na të bredhim edhe rrugve dhe do më të dejnë në gjykatën e Strasburgit. Ju keni planifiku pastaj edhe protestat të qeta nëse veç nuk do të këtë do një përgjigje pozitivë? Unë mendoj se ka kaluar gati një javë që nga dita kërë kemi dërëtu kërkesen dhe unë i di procedurat dhe kohën relative kërë ata mund të përgjigje. Ju e dinis. Me gjithat të, unë konsideroj se nuk do t'jenë qetë asë krye parlamentare, asë krye ministri për i të cilit nuk kemi kërkuar drejt për drejt, por e kemi njoftuar me kërkesën tonë, me qenë se ajo dheqë
një grup parlamentar, do me thonë grupin më të madh parlamentar në kuadër parlamentit të Kosovës, mirë po, I kemi dhënë mundësit edhe të gjithë deputetve që të reflektojnë edhe ata të cilët e kam pas dëshirë të kamotshme edhe të rinjë të cilët mbase edhe ka dhe të rinjë që nuk janë shumë të informuar me historinë, sepse gjithë nuk e kanë studiu historinë dhe generata të reja kanë arritë për hirt parë të shkelin në parlament në një moshë relativisht të re dhe ne kemi dhënë kohë për sensibilizim. Dhe unë besoj që kryeparlamentari do të reflektoni pari, do të kërkoni takim, do të gjenë mënyrën se si do të qaset në diskutim në kryesin e kuvendit Kosovës, por edhe si do të shpërndon për diskutim në parlamentin e Kosovës. Ne e dim, unë jam e vetëdijshme, se duhet konsultime tjera, por parlamenti Kosovës tani veprën e rrethana tjera, jo në të tila si që kam qenë unë, që kemi qenë në batë të kornizës kushtetutin. Dhe gjithmonë është dashur të pyetet një administrator I huaj, ndërkash, tani, si që pëmiren edhe vendime shumë të rëndësishme në parlament, jo vetëm këtë legislatur, po dhe tjera atë më pashme, pas pavarësisë, Kosova ka mundësi të ashtrojë, gjithsesi duhet të arsyetoj përmes historianëve, përmes dokumenteve, përmes dëshmive në për arkive, sepse ne, si iniciator, ne dolem në skenë për të dhënë mundësin për të mobilizu opinionin, jo për të hyrë në histori, sepse, se cili prej nesh që jemi në këtë listë, kemi hyrë në histori me angazhimin tonë, pjesëmarrjen, aktivitetin luftë. Unë do të mbetem bërgjë edhe disa antarëve të tjerë, të cilët I përshëndes, ka pas edhe më shumë të tjerë, por ne jemi një grup më I vogël, prej 9 vetës, dhe me tonë 8 ne, dhe institucja Fatur Dervishdana, e cila, si që thash, është bi, e herojt kombit që dhe një Labedin Dervishdana, dhe motër e dëshmorve të kombit Farin, I Simi dhe Emin Dervishdana. Dhe me tonë është një familje me vlera, kombëtare dhe fetare, një familje dëshmuar, Pastaj, profesor Rustem Bajraktare, dhe është një emër I dëshmuar, Ferhat Kërleshi është një person nga një familje ardhetare dhe vllai I dëshmurit Fatmir Kërleshi. Jam unë, është zoti Adem, luftëtar I lirisë dhe invalid I luftës, Naim Grezda, luftëtar I lirisë, Hajdar Grezda, veprimtar shumë dekada më parë dhe ishte kryeshef në kuvendin e komunës në Gjakov, Magjistër Gjevdet Spahia, ardhetar, profesor piktor, dhe magjistër Drita Kamberi, profesoresh, të cilët, natyresht nuk kemi mund të vim gjithë në një studio, por të gjithë të kanë përkra dhe e kanë përhap idenë tonë në për vendbanime, në për struktura ku ata gravitojnë, dhe tani për tani Gjakova është sensibilizuar dhe besoj se dhe për mes medjave, si natën që I keni dhenë një lojme dhe I keni dhenë rëndësi të jashtëzakonshme kësa iniciative, janë sensibilizu gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, sepse ne kemi pa në postimin që ka bërë televizioni Klan komentet e qytetarëve të cilët e përkrojnë në maksimum. Mirë, u ju falenderoj shumë. Po, jemi drejtë fundit, lutem, kështu që po. Nëse ma lejon, shpejt e shpejt, me ndërlidh me familjen Dervishdana. Do të thëmë kështu. Në menimin 180-ën, 20 polak student kanë protestuar kundra paktit Varshavës në Poloni. 20.000 student në vitin 1981 kanë protestuar për qarjen e Jugoslavis në qendet Prishtinës. Në pun të edhe të nishen, është Nesemi Dervishdana I vronë nga një oficier I Sharmoc Jugoslave. Pra është dëshmori I parë që ka ra për altarin e liris për lirin të cilën ne sot e gëzojmë. Ju falim derit shumë edhe njërë. Qofshim më nderë, falim derit edhe për juve. Falim derit. Atër me që shkë